Miratohet mes debateve dhe vetëm me votat e mazhorancës marrveshja për asistencë në shërbimin doganor nga Krouna Agents. Ministri Financave gjatë raportimit në Komisionin e Ligjeve e ka konsideruar shumë të rëndësishme këtë kontratë për buxhetin e shtetit. Sipas Canit, parashikohet që të ardhurat në dogana pas kësaj marrveshjeje të rriten me 90 milion euro në vit. Biskupet e shqiptarëve rëndon një ekonomi e plagosur rënd në disa drejtime dhe kjo situatë e ekonomisë dhe financave shqiptare kërkon do e mos ndërhyrje urgjente, emergjente. Afërsisht gjykojmë që nga ndihma që do të marrim nga Crown Agents, ne shpresojmë që të ardhurat e doganave shqiptare të rriten me afërsisht një 90 milion euro. Opozita e ka kundërshtuar ashpër këtë marrëveshje, sipas të cilës nuk ka transparencë. Që ne të vazhdojmë të diskutojmë për diçka që nuk e dimë se për çfarë bëhet fjalë, kjo është gjëja më absurde, aq vetëm kur na përmendet edhe transparenca. Që ne se pas ne pas dhe kjo mazhorancë e paska. Nuk mund të të bëjmë ndonjë gjë fare. Ne kemi bën gjë, para të vetë dhe jo fillim. Do të moment, ai vjen moment. Kjo marrëveshje kaloi edhe në Komisionin e Integrimit. Deputeti Bemblushi e përcaktoi absurd faktin që kjo kompani nuk do të paguaj taksa shtetit shqiptar. Nëse ju thatë që një nga arsyet për arsimin nga taksat është fakti që ja erdhi me një dorë se ja merri me tjetrën, se në fakt do duhet dalë nga buxheti i shtetit. Kjo në vend sekretës, se ne që jemi këtu, jemi buxhet paguar me fondet e buxhetit. Që nuk ka arsye ta merri taksat edhe ne që jemi këtu, përfshin aty. Me të një logjikë apo po kështu është. Marrëveshja për shërbimin e asistencës në dogana do të kaloj tashmë për diskutim në Komisionin e Ekonomisë, ndërkohë që shuma që shteti shqiptar do t'i paguaj kësaj kompanie për shërbimin e ofruar është 8.5 milion euro për 2 vite.